Për 2 ditë 1200 euro, që thash, vinë djeltë të japin pare ty. Po nuk kom tjetër problem. Thot, çfarë problemi kije? 72 net, 72 vjet më ka ranit e më ka ushqi Zoti me oksigjen, s'ma ka lyp asnjë dinar. Qysh me pagua? Këto, Allahu Xheleshanuhu botën njerëzore e ka falë në këtë botë për dy gjona. Me falenderu Allahun Xheleshanuhu edhe me zbukuru natyrën. Me punë. Edhe me falenderu Zotin. Se Allahu Xheleshanuhu i ka falë tri botna. Botën njerëzore, botën bimore, botën shtazore. Edhe botën e meleqve si pak shumë folet për ta, po tri botna që i dim na dhe i shohim na këto, edhe botën bimore, edhe botën shtazore, pa asnjë kusht na kalon nën kompetencat tona. Kem drejt me morë pej botës bimore, edhe pej botës shtazore, ata që na duhet për veti edhe për familje, jo me bo zullum. Edhe Allahun Xheleshanuhu me falenderue për begatit natyrore si na i ka dhonë për hatër tonin. Falë na i ka dhonë. Ta ka dhonë dillin falë. Ta ka dhonë tokën. Ti ka dhonë hyjt, planetet, kometet, meteorët. Lum, krojet, lumet, liqejt, det, oqean. Tokën, molet, ajrin, oksigjenin, azotin, terrin, dritën, nxehtësinë, ftohtësinë, shiun, borën, erën. Të gjitha këto begati të Allahut Xheleshanuhu falë. E na duhet me falenderu ato. Me thonë, ty të kofshim falë, o Allah, për këto begati që na i ke dhonë falë. Se të ka zë që vetëm një rast. Shkon një plak smuhet 72 vjetë, të doktori, edhe një djallë e kishë pas jashtë, një djallë këtu, e qojnë të doktori në spital, doktori ja plotëso kushtet edhe e ushqen, edhe me ushqim, edhe me oksigjen. Edhe 2 ditë. Mas 2 dite, tretën ditë, kur shkon, thot, plak ma mirë. Je shnosh, thirri djelt, të të vinë të të morin, edhe që kjo punë, që kjo spital ka kushtue 1200 evra për 2 ditë. Dhe të bi 1200 evra pare. Plaku pak ulet, kështu e shena e doktori, po i thot, po duket shumë shtrejt, 1200 evra, ta i ka nejtë shok dhu, ma din shok dhu ma konë ma shtrejt. Thot, jo se kom, thot, unë problem, thot, punën tone, thot, për 2 ditë, 1200 evra, që thash, vinë djeltë të japin pare ty. Po nuk kom tjetër problem. Thot, çfarë problemi kije? 72 net, 72 vjet më ka ranit e më ka ushqi Zoti me oksigjen, s'ma ka lyp asnjë dinar. Qysh me pagu ato?